jemi në studio të ndërruar shikues për të përcjell një informacion të fundit. Gjykata e Durrësit ka lënë në burgish drejtorin e kadastrës Liri Don Pula, i cili u arrestua pak ditë më parë për shpërdorim detyre. Në seancë ishte i pranishëm zëvendës kryeministri Braçi, i cili deklaroi se është absurde që një punonjës i shteti i bëhet presion nga organi i akuzës në këtë mënyrë. Në fakt, si që e dini, ne në zyrën e regjistrimit pasurive të Durrësit, po edhe në ato që konsiderohet apo konsiderohet si detyria e Luizit të Durrës, kemi pasur probleme me pasportë, probleme vjetra, pa diskutim, trashëguar, në mënyrë se si është administruar, si janë administruar këto zyra, sa në përputhjen me ligjin e tjerë me radhë, dhe ko pasportë ka pasur lëvizje drejtuese të këtyre institucioneve, ashtu siç ka pasur edhe procedurën penale në kohën e ndryshme. Pikërisht, për shkak se prokuroria ka ngritur një akuzë përkundrejt një punonjësi, që është edhe drejtuesi i zyrës së re, pra agjencisë shtetërore të kadastrës, por atë këtë nuk bëhet fjalë as për hipotekën apo zyrën e punëdhënësit, apo as për alizën e tyre. Referohet asaj që dëgjohet në gjyqin. Po i referohet një institucioni të ri, bazuar, funksionimi i tij mbi një ligj kompletë të ndryshëm nga ligjet e pa më të vogël diskutim që në takonte që kisha këtu. Për para akuzën që kanë gjithë prokurorit të të ndrejt një punojnës i shtetit shqiptar, dhe naturisht për t'i gjuar nga punojnës i shtetit shqiptar, që ndrimi e ti për të ndrejt akuzës së vidën nga prokurorit. Pa më të vogël diskutim që kjo është akti final. Një historie të gjatë, gati një mujore, presioni, shantajji, kriminal, vjetë dhe punojnësin e shtetit shqiptar që sot ishte me pranga në salën e gjyqit. Presion kriminal që nuk është bërë për çështjen në fjalë, për cilën është avizuar, po është bërë për pallate monstruoze, të cilat duhet legalizohen dhe të regjistrohen në këtë qytet, është bërë jo për atë që pretendon prokurori për këtë çështje këtu, po presion kriminal që është bërë në mënyrë më të qartë mundshme për ca 10 të tjera, shumë të rënda, të mëdha, në kohë të ndryshme, në atë zonën e gjirit lartë. Dhe më tutje, duke ardhur për këtej në Durrës. Që do të thot, kjo që po them, që a i punojnë si shtetit që është ati e sipër, pavarësisht shantajit në cilin ka qënë, ka refuzuar të bëjë pjesë e këtyre veprime kriminale, dhe unë dyshoj shumë, pas asaj që dëgjova, për rreth një orë gjysëm sipër, që gjithë akuza e ngritur mbi të, jo vetëm që është e pa provuar, mbështetur në prova, mbështetur në fakte, etj. Me radhë, po ka dhe lajë fitje, maramëndëse, që ju i referohen regulloreve që sot janë në fuqi, dhe që i kërkojnë drejtuesit kadastrit shtetërore të sillet si drejtuesi i atyre institucioneve që kanë qenë më përpara. Kjo është ajo që është fare e dukshme. Të akuzosh një punës shtetit për shpërdorim detyre, unë nuk jam jurist, nuk gjova atje. Duhet që të provosh që vepra që ka konsumuar është kryer me dashje. Dhe në krahun tjetër duhet të provosh që vepra për cilët akuzohet ka sjell dëme o publike, pra shtetit, dëme të tjera private, pra qytetarëve. Në rastin e fjalë duhet ishte e provuar që drejtuesi i kadastrit shtetëror në Durrës duhet të kishte sjell dëme të qarta mbi shtetin, gjë që se pretendon as prokurori, dhe në krahun tjetër duhet kishte sjell dëmë mbi privat. Kompaninë që ka bërë ndërtime në Lalës ose partnerët e saj që janë pronarë të truajt atje. As nga pronarë të truajt, as nga kompani, as nga shteti nuk ka as i pretendim mbi veprimet që ka kryer regjistruesi apo punonjës tjerë brenda zyrës regjistrimit, brenda zyrës regjistrimit të kadastrës. Kjo tregon në mënyrë më të qartë mundshme që çdo gjë në gjykimin tim personal është e stisur, dhe natyrisht që prokurori dhe gjykatës në fjalë do duhet që të vërtetojnë në mënyrë më të qartë mundshme në gjykatën e apelit, ato që këtu jo që si provuan, po edhe pasi u vu në diskutim, u përgjigjen që ne deri në këtë moment, tha prokurori, kemi këto. Në qoftë se ju do na sillni prova të tjera, ne mund të ndryshojmë qendrimin.
duhet të theksoj që në referencë kushtetutës Republikës Shqipërisë nuk është ai i akuzuar që sjell prova. Duhet të jetë prokurori që sjell prova. Nuk është i akuzuari që duhet pranoj, duhet provoj pafajsinë. Është prokurori që duhet vërtetoj.